Miloševiqi për me ma ullë autoritetin tim para botës, thot që Milajm Zeka, me urdhër të Recep Selimit dhe Suleiman Selimit, e ka vro Ahmet Krasniqin në Tiranë. Dhe jënë shprendo edhe pamfletën në për Prishtinë, mas lufte, edhe fotografi në formatin A4, edhe jëmë etiketu une si vrasës e Ahmet Krasniqin. U, e të mërshme. Shumë e të mërshme, u ka te për e të mërshme, sepse ata cilët e kanë vra Ahmet Krasniqin, ata i kanë hopë këto lofe me Miloševiqin. Dhe po të kalëzoj një histori, për herë të parë, kër jëmë njëftu me nusën time që kam shok edhe shoqe, me Edlira Qefalin, ka qenë gazetore shumë e njohur. Gjithashtu edhe Mike Imja. Mike Ajotje. A që ka bon, kjo së më ka një fare, ka shku në redaksia tje në Alsat, e ka prek Milajm Zeka, i ka dol vidoja por Miloševiqi, të i më thonë mu vrasës, edhe kjo ku. O, da shuru me njarë. Jo. E kondërta. E kondërta, ku mazuri derën kjo vrasës. Edhe kolegët e soj ka thonë, po lehi mërë këtu se janë punë të Miloševiqit.